Kratike Shkodër Ramiz Çoba ka bërë një deklarata spak serioze në cilën ka përfshirë dhe emrin e kandidatës Keti Bashdari. Duke keq interpretuar tërësisht një bisedë lirë mes një drejtori shkolle dhe nxënësit maturant, ai ka thënë gjithçka tjetër përveç të vërtetës lidhur me denoncimin e supozuar për orientimin e votës të këtyre të rinjve që do të shkojnë për herë të parë në kutinë e votimit. Kjo në realitet pritet nga përfaqësuesit e një force politike që sistemin arsimor e kanë konsideruar për herë si një mash në duart e tyre. Kreut të PD-s lokale me sa duket i kanë ngelur ora në atë kohë, por jo të largët, kur nxënësit dhe mësuesit detyroheshin ta lënin mësimit për të ndjekur mitingjet e partisë së tij dhe për të mos lënë bosh kuadratet e paracaktuara. Sistemi arsimor i kthyer në model përdorimi politik nga qeverisja e Partisë Demokratike sot një pavarësinë plot dhe papërlyerjen me fushata dhe aksione politike. Është e çuditshme se si kreu i partisë lokale të PD-s deformon një histori në përpjekje të dëshpëruar për denigrim të kandidatëve socialist dhe më pas del para mediave për të bërë publike me lehtësinë më të madhe. Partia Socialiste Shkodër hedh poshtë me përçmim çdo përpjekje të zotit Çoba për të politizuar një histori të thjeshtë nxënësisht maturant. Të tilla përpjekje vijnë thjesht dhe vetëm nga frika e humbjes që lexohet qartë në fytyrat e tyre. Kontratën me qytetarët, të cilën e kanë kthyer në lojë fjalësh zoti Çoba dhe zonja Ademi, ka kohë që e kanë shkelur me dyja këmbët dhe përgjigjen për këtë do ta marrin nga populli i Shkodrës me 21 qershor.